Nga qyteti Librazhdit, ku ka qenë edhe ndalesa e radhës, kryeministri Edi Rama ka kërkuar edhe njëherë timonin e qeverisjes për një mandat të dytë. Ka ardhur koha, tha ai, të ndahemi njëherë e mirë nga politikat që marrin peng administratat. Në 25 qershor mund ta kthejmë në një vendim historik për Shqipërinë që duam. Është koha për të ndar nga politika që merr peng administratën, nga partitë që marrin peng zyrat e tregjin zvar popullin. 25 qershori, tha Rama, është koha për të ndërtuar një administratë shtetërore që të jetë krenaria jonë dhe jo turpyn. Në 4 vitet e ardhshme të ndërtojmë një administratë shtetërore që të jetë krenaria jonë dhe jo turpyn. Një administratë shtetërore ku në çdo zyrë, çdo shqiptar pa dallim të shërbejë si qytetar i respektuar i Republikës Shqipërisë. Ndërsa përpara fermerëve në Belsh, Rama ka akuzuar LSI-n për Ministrinë e Bujqësisë që ka patur mungesë të politikave mbështetëse për ta, siç janë subvencionet. Të gjithë atyre që jetojnë dhe punojnë me tokën, të mos ndahen në djathë e në të majtë, të mos gjynëzohen përpara premtimeve për lëmosha subvencionesh për t'i dhënë votën partive që nuk e kanë mendjen te ju, po vetëm te tepsia e pushtetit.